be seated. Madam Usher, you can bring the witness back. All right, witness, we will continue with your testimony. Dëshmitar, do të vazhdojmë me temën e dëshmimit tuaj. Prokuroria do të vazhdojmë me pyetjet e mbetura. Mihail, faleminderit, nderuar gjykatës. Të nderuar gjykatës, kam disa pyetje të tjera, por për të bërë këto pyetje do preferoj të kalojmë në seancë private. Në gjykatë, si lutem kalojmë në seancë private.
Your Honor, we're in public session. Sekretari I ndërruar gjykatës jemi tani të hapur gjykatë. Faleminderit. Dëshmitar. Ju apo personat e tjerë që kanë aty të ndaluar me ju, a ju dha ndonjë arsye nga UÇK-ja sepse ishin ndaluar? Ne. Përgjigje jo. Askush prej nesh nuk e dinte se për çfarë arsye ishin ndaluar. Nuk na u dha asnjë shpjegim. Nuk e dinim sepse ishim ndaluar atje askush s'na tha se cila ishte baza ligjore mbi bazën e cilit ligji, e cilit ne asgjë nuk dinim. Pyetja, a ju dha ndonjë kopje vendimit mbështetjes në cilin ishte bërë arrestimi dhe burgosja juaj? Përgjigje, jo, asnjëherë. Asnjëherë nuk kemi marrë asnjë dokument. Pyetje, a ju dha ndonjëherë ndonjë dokument lirimi mbase? Përgjigje, jo. Nuk kemi marrë asnjëherë asnjë dokument, asnjë gjë të kësaj natyre. Thjesht na than, ikni dhe mos u ktheni kokën pas, sepse po ta kthenim kokën pas do të qëllonin drejtimin ton. Pyetje, a ju dha ndonjë mundësi për të kundërshtuar ndalimin arrestimin tuaj? Përgjigje jo, as pak. Pyetje, ju apo të ndaluar të tjerë, a keni dalë për parë në gjykatë apo trupi gjykues gjatë kohës kur keni qenë të ndaluar në Budakov, kur keni qëndruar në Budakov? Përgjigja? Jo. Për parë askujt, përveç komandantit, i cili u vëre që të kishte vënë një beret të kuqe gjatë pjesës së parë të kohës kur ne kemi qenë në bunker në kopsht. Ai kishte një shënim ku mbante shënimet dhe e dija këtë gjë. Pyetje, ju ose ndonjë i ndaluar tjetër, a jeni akuzuar për ndonjë krim? Përgjigje? Jo. Askush nuk na akuzoi ne për asgjë. Askush nuk na tregoi asgjë. Askush nuk provoi asgjë, absolutisht asgjë fare. Pyetje, kjo është pyetja ime e radhës, në qoftë se ndonjë person ju dha ndonjë provë apo ju dha ndonjë dokument, ju apo ndonjë person tjetër që mbaj aty bashkë me ju. Përgjigje jo. Jo. Sepse nuk kishte fare asnjë lloj baze, nuk kishte asnjë lloj shkaku dhe nuk kishte asgjë për të provuar me ndonjë dëshmi. Pyetja. Dëshmitar, a e dini nëse UÇK-ja ka ndëshkuar apo ka marrë masa disiplinore ndaj personave që arrestuan, ndaluan ose kishte drejtuar juve? Përgjigje. Nuk e kam këtë informacion. S'kam mësuar asnjëherë një gjë të tillë, nuk kam marrë vesh asnjëherë diçka të tillë. Që ka pasur në një proces apo në një masë disiplinore që është marrë kundër tyre. Apo që ato janë konsideruar e vlerësuar si përgjegjës në ndonjë formë asgjë të kësaj natyre. Pyetje, dëshmitar, a jeni vizituar nga një mjek me njëherë pas lirimit tuaj nga Budakova? Përgjigje. Kur jemi liruar nga Budakova, së parë kemi mbërritur në Reçan. Atje mbërriti policia serbe. Na mori policia, na dërgoj në stacionin e policisë dhe aty pritëm që t'jep një deklarat. Gjykatësia e tuës nga Prizreni me dojë që t'vinde aty, a i që e Skënder apo Skënderi nuk më kujtohet se si e kishtë mbi emri. Kur më bëritëm në stacionin e policisë, na pyetëm për shfarë po prisni, dhe ne i thamë që po prisim për gjykatësia.
Më pas, pasi dham deklaratën, erdi doktori Boban Bosanovic që bëri një kontrol tonin në një apartament privat. Dhe ai vuri re që ne kishim disa lëndime për cilat ishim ankuar. Pyetje, kjo vizite juaja, ku ndodhe, ku në qëfar vëndi e eksaktësisht u bë kjo vizite juaja prej mjekut? Përgjigje, vizita u zhvillua në një apartament privat në Suarek. Pyetje, si u krye kjo vizita, mund të tregoni trupi gjykues? Përgjigje, po, pa tjetër. Nuk kishte kushte të mirëfilla, nuk kishte një skaner, por bërriti me një çantë. Aty kishte aparatin për matjen e presionit, tensionit gjakut, stetoskopin, dhe ai vërejti që si në rastin e kërstas, unë isha lënduar në kokë, se u ankova që kisha lëndim në të majtë në të djathë, e pa këtë gjë, dhe pa gjithashtu që brinja e 56 ishin në të thyra. Me që ato kjo nuk është rëzishme, rëzishme është që ne ishtim ende gjallë. Kishim hematoma, lëndime e të tjerë. Pyetje, e kuptoj, ju tha që kishte pajisje që përdorja, i përmundët një aparat për matjen e tensionit dhe tha që kishte dhe stetoskop, shtu, apo jo, përgjigje. Po, stetoskop, me anë të së cilit mundohi që dëgjonte, nuk e di se si ta quajtë tamam, por si që përdorin mjekët, këto aparature që i vënë në vesh mjekët, dhe që i përdorin për vizita mjekësore, që të masin rahjet e zemrës, kur mjeku të thotë që merë frymë thellë, mbaje frymën, nxjerrë frymën, ashtu me radhë. Pyetje, a bëri mjeku një ekzaminim të jashtëm të trupit tuaj? A e pa trupin tuaj, mjeku? Përgjigje, po. Pra bëri një ekzaminim vizit mjekësore më të thjeshtën të mundshme, asgjë më tepër se sa kaq. Pyetje, dëshmitar, do t'ju tregoj një dokument. Është një dokument që nuk i duhet treguar publikut dhe do i kërkoj sekretar sa paraqes të dokument në ekran. Është dokument që mban datën 5 korrik 1998 me numër identifikimi RN 018-8-9-35-018-8-9-37 e të revised. Ju lutem paraqisni për dëshmitarin vetëm një faqe të vetme që përfundon me 3936, kështë versave në anglisht, ndërkohë që i njëjti numër është në dokumentin serbisht, por numri e RN është pasan ndryshe. RN-ja në serbisht është 018-8-3-98-018-8-3-94-4. E njëta faqe që përfundon me 3936. Yes, that's the document. Thank you. Po, ky është dokumenti. Dëshmitar, a shihni dy dokumente përpara në ekran? Në të majtë është dokumenti në serbisht. E shikoni këtë? A e keni parë më herët më përpara të dokument? Dokument një të sekut. Përgjigje jo, nuk e kam parë asnjëherë. Asnjëherë nuk më është paraqitur një dokument i tillë përpara. Dhe emri babaj të shkruar gabim, babaj im quhet Zlatibor. Pyetje, kemi organizuar një seancë për gatitorit të dëshmitarit, kur i kemi treguar këtë dokument. A ju kujtohet a keni parë këtë dokument, kur jo kemi treguar ne? Përgjigje, po. Po përveç asaj date, kur më keni treguar ju, nuk e kisha parë asnjëherë më përpara këtë dokument. Pyetje, e kuptoj. Ky dokument a lidhet me vizitën mjekësore që ne përshkruam pak më përpara bashkë?
verovatno da je to taj doktor. Përgjigje mbase, ndoshta ishte e njëti mjek, Boban Vuksanović, sa i takon dokumentit, nuk pretendoj dot asgjë lidhur me të, sepse më duket shumë i paqartë. Pyetje të dërgoj gjykatës të kërkoj që ky dokument pranohet si provë materiale. Kehoe kundërshtoi. No objections having been heard. Kjo thot nuk kam kundërshtim, dhe ekipet tjera të mbrojtjes thonë nuk kanë kundërshtim. Gjykatësi në rregull, dokumenti që mban numrin e identifikimit ERN 0188-239-34-0188-239-37 dhe ERN në serbisht 0188-239-38-0188 pranohet si prova materiale. Sekretari i seancës dhe rrugë gjykatës sa përsërim kërkohet si provë të regjistrohet si provë materiale vetëm një faqe apo i gjithë dokumenti. Gjykatës e ka të fillur mikrofonin, Mihail Çuk, vetëm kjo faqe që kemi këtu në përpara në ekran. Sekretari i seancës ndërruar gjykatës, kjo faqe do të marrë numër në provës materiale për 759. Pyetje. Dëshmitar, Kristaj Jeftić, a ju në shtrua një vizita mjekësore atë ditë, të një të ditë si dhe juve? Da, naravno, u istëm stanë. Përgjigje po, sigurisht, ne ishim bashkë, ishim të dy në të njëtin apartament. Dhe a ishte vëndi ku në vizitoj mjeku, ndërsa Stanko Stankovic që ndroj në shpiv dhe asë njerë nuk dole për pare një mjeku. Në pyetje, a e keni parë Kërsta Jeftić që të vizitoj nga mjeku? Përgjigje po, sigurisht. Mjeku shënoi që Kërsta Jeftić kishte një lëndim në të djathtë të kokës të ti, me sa më kujtohet, këtë gjë mbajti shënim mjeku. Pyetje, në deklaratën që keni dhënë SRS-s, dëshmitar, për proces verbal, është prova materiale P756.2, faqja 20-7-18-22. Ju thoni sa më poshtë sa i takon Stanko Stankovic, lutem dëgjojeni. Ju thoni dhe citoj. A i kishte disa të prera me thik në kuriz, këto të prera me thik, me do që nuk ishin kërcenusit për jetën, por psikologikisht a ishte shumë keq, ishte një gjendje shumë të keqe psikologike, dhe a i gjithashtu pinte shumë alkohol, dhe nda i nuk ka ndaluar së pirja alkohol dhe risa ka dekur që presa e koa. Të flasem pak për këto të prera me thik. A i keni parë ju me sy tuaja këto prerje me thikë në trupin e ti? Përgjigje po, i kam parë. Kishte dy ose tri të prera me thikë në pjesë rësipër me të trupit. Kur ata në liruan, ato më njës, Stanko pati një spazëm në të dyja këmbët, edhe për rreth një kilometër kemi të rrëshur zvarë. Dhe më pas kam pasur mundësi që ta shikoj këtë, sepse ne nuk i kishim parë lëndime se i kishim sytë e mbyllura. Dhe në të rast, në fakt, pata mundësi që shikoja këto lëndime që kishe në kuriz, po që si që thash nuk kishin kërcënuese për jetën. Pyetje, kam një pyetje të fundit për juve. Te kjo pjesa që sa po ja lexova, ju thoni që a ishte në kushte shumë të qia psikologjike, të thoni që dhe që e bëzonte me alkoholin. Pyetja që kam për juve është kjo. A ju ka të reguar arsye Stanko Stankovic se pse kushte e ti psikologjike ishin të rënda dhe pse ishte i varur nga alkoholin? Përgjigje po, më ka të reguar. Stanko Stankovic, deri sa vdiq, përsëriste që ndihe i fajtor dhe ndihen të përgjësi që na kishte të vozitur më vakin dhe më vjan atë dit, më vlan atë dit, sepse a i ndihe i fajtor dhe pa përvoj në uj, në luft dhe a i mund të përshka të veprimeve të ti, do të mund kishim humbur dhe jetë. Dhe për këtë arsye, ishte në depresion dhe asë një nuk ka ndaluar së piri alkohol. Pyetje,
Ndoshta pyetja ime e fundit. Ju përmendët që Stanko Stankovic nuk ishte në gjendje që të ecte. Si e dini ju këtë gjë? Dhe ju do të pastaj e ndihmuat. Kështu, përgjigje, a ju ankuaj që kishte spazma në pjesën e poshtme të këmbëve, ndoshta për shkak të qarkullimit të keq të gjakut, se ishte dashur që të qëndronte i ulur për një kohë të gjatë, ose për shkak të kurrizit të tij, nuk e shpjegoj dot tamam, por në momentin kur ai filloi që të ngrihej në këmbë, filloi që të lëviste nga darë deri në një moment mundi të ecte, do të thonë diku pas një ore apo 45 minuta, nuk e di, mendoj ndoshta i ndaloi qarkullimi i gjakut ose nuk e di çfarë cilat mund të ketë arsyeja, por në atë pikë ai ndaloi së foluri. Zoti Bjalko, të ndërojë që ka të kam pyetje të tjera për të dëshmitar. Gjukasi Smith, Zoti Kiho, fjalla për ju. Mirëdita dëshmitar, unë quhem Gregory Kiho dhe përfaqësoj president Thaçin dhe kam pak pyetje për ju. Sikur si u tha gjykatësi Smith fillimisht, nëse nuk e kupton ndonjë prej pyetjeve, ju lutem më thoni, më njoftoni. Do ta përsëris pyetjen. Nëse ju ndërpres gjatë kohës që po përgjigjeni, ju kërkoj dje para prakisht. Më thoni thjesht që nuk kam përfunduar, ju lutem. Në rregull? Përgjigje. Në rregull. Faleminderit. Pyetje. Dëshmitar, flasim sërish për ngjarjet e tre korrikut. Ju kishë dal me around I take it near të gjajnë tuaj Kriston, dhe sa kuptova unë, pra fshatit tuaj, dhe ndërkohë po ndodhi luftime me forcave serbe dhe u çk-s, kështu? Përgjigje. Jo, nuk po shëtisnim. Unë dhe Kirsta, më tre korik, po kujdeseshim, po kulosnim lopët, jo shumë larg nga fshati Muvlan. Dhe as dite, pati një psulm, ose më sakt një incident, mes një patrullet policisë serbe, dhe trupave të UÇK-s, në ato momente, ne ishim jashtë fshatit. Dhe nga i moment e në vijim, ne nuk mund të ktheheshim dot në fshat, kështu që filluam të ecnim në pyll, shkuam tek fshati Fqinj e Reçan. Pyetje, dhe kur po kullostit lopët, si që thatë, po ndodhë në luftime mes forcave serbe dhe UÇK-s, apo jo? Përgjigje. Po, kështu. Pyetje. Shumë pran jush, apo jo? Përgjigje. Po. Fshati, është fshat malor, shkuam në veri të fshatit, sulmi po ndodhte në jug të fshatit. Patrulla policisë serbe shkoi nga Suareka drejt Muvlanës, për të parë se si ishte popullata serbe në atë fshat. Pyetje, pra kur mupi serb shkoi nga Suhareka në fshatin tuaj Muvlan, në këtë momente ndezi filluan dhe luftimet, apo jo? Përgjigje. Po, në këtë momente filluan luftime. Kur thoni luftime, dëgjuat automatik, dëgjuat mitraloz, përgjigje. Po, dëgjuam disa shpërthime që ishin goxha të forta. Këto, çfarë ishin? Këto artileri, ishin granada, çfarë ishin? Përgjigje. Për
përgjigje. Nuk di ta theme saktësi tani, se nuk është e para ndonjë kontakt që të më thonin çfarë armësh kishin përdorur, por ishin goxha të fuqishme. Pyetje, nëse ishin shpërtime të forta që vinin nga policia, vinin nga policia dhe nga ushtria serbe apo jo? Përgjigje. Nuk ua them dot me saktësi. Sepse ishim në kodër dhe nuk dëgjuam vetëm shpërthimet, pati të shtëna. Kihu, po ju lexoj ato që i keni thënë prokuroris në lidhje me këtë. Lidhje me këto luftimet mes UÇK-s edhe serbe. Është materiali me numër 7, është pra materiali 756.1, faqa 8, rreshti 8 deri 15. Kur arritëm pikën më të largët, pati një fluks të madh personash, shumë shqiptar, gra, e fëmijë, po hynin po ashtu në pyll të njëjtën kohë. Çfarë ndodhi për shkak të luftimeve? Civilët, gratë edhe fëmijët i larguan nga fshati dhe po shkonin drejt pyllit apo jo? Përgjigje. Jo. Fshati ynë ishte i ndarë në fshatin e epërm, pjesa e epërme dhe pjesa e poshtme. Në pjesën e poshtme ishin kryesisht serbët, në pjesën e epërme kishte kryesisht shqiptarë. Dhe kur filluan të shtënat, gratë dhe fëmijët filluan të largoheshin prej shtëpive dhe po ecnin në drejtim të pyllit ku dhe ne ku ishim dhe ne dhe u takuan. Pyetje mirë dëshmitar. Gratë dhe fëmijët ishin nga e njëjti fshat. Ishin vini nga fshati Muvlan dhe u larguan për shkak të përplasjes mes MUP-it dhe UÇK-s apo jo? Përgjigje. Po, po. Kjo është një 300 metra, pylli është një 300 metra larg fshatit. Është në drejtim të fshatit. Unë po ju pyeti, unë po ju them që si rezultati i luftimeve që po ndodhin në fshatin tuaj, gratë dhe fëmijët u largoheshin, pra po largoheshin për shkak të faktit se forcat serbe hynë në fshat dhe filluan të sulmonin. Përgjigje. Sa po filluan të shtënat, për arsye sigurie, personat filluan të dilnin prej shtëpive të tyre dhe të largoheshin nga fshati. Para se të hynë të ushtria, po më sa kujtohet mua, s'ka pas fare ushtri. Ka pasur vetëm polici, me sa më kujtoj dhe me sa di. Dhe kur ata hynë në fshat, fshati ndërkohë ishte evakuar, nuk është se kishte më persona në të. Pyetje, po ju lexoj një material që është SPOE 00-22-667 deri në 00-22-676. Fatkeqësisht nuk ka përkthim në fshat, nuk ka përkthim në servis, kështu që e lexoj faqet përkatëse 43. Bëhet fjalë për luftimet që kanë ndodhur atë datë në tre korrik. Thuhet ditën e 7, armiku në këtë rast është serbi, ka filloi një sulm me forcat ushtarake dhe policore serbe, të mbështetur nga 3 automjete blinduara, një furgon edhe një automjet tjetër nga Suhareka në drejtim të Krushës, të Krushicës dhe Muvlanit. Dhe betejë e parë ka ndodhur në momentin luftimet zgjatën për 3 orë, komandanti Kumanovës erdhi të na ndihmonte me një grup nga brigada 121 dhe betejë përfundoi rreth orës 9 të mbrëmjes. Me sa dini ju, a është vërtet kjo një përshkrim i sakt i asaj që ka ndodhur në fshatin tuaj, sa i takon këtij sulmi nga
Ja se ne sećam niti znam za taj napad. Përgjigje. Nuk më kujtohet ky sulm, as nuk kam dieni për një sulm të tillë. Pyetje. Pra ju thjesht e keni dëgjuar? Keni dëgjuar? Dëgjuat të shtënat, dëgjuat artilerin, automatikët, mitralozët. A i dëgjuat këto? Përgjigje. Me përjashtim të trekorikut, se ua përshkrova çfarë ndodhi, nuk jam në dieni për ndonjë incident tjetër, as kam dëgjuar dhe as më kujtohet diçka e tillë. Mirë. Vazhdojmë më tej me historinë tuaj. Historia ju është kështu, është kur ishit në pyll, u hasë disa ushtarë të UÇK-s dhe dikush që ju e thatë se ZPS-s e kishte emrin Bajram Morina, pa që keni parë një person me emrin Bajram Morina, kështu? Përgjigje, po. Kur filluam të t'ja mbathnim, sepse nuk mund të ktheheshim në fshatin ton, mu vlan, kur ishim në pyll, ishim ofruam në fshatin Stravuçin, dhe në ata moment pam një grup ushtarësh të UÇK-s. Në këtë moment e Bajram Morina, kur na pa që po ecim në atë drejtim, ai tha, çfarë ka ndodhur? Në atë moment e unë i thash në Shqip, i burgje në Shqip, duhet të shpëtojmë gra dhe fëmijët që janë atje poshtë. Sepse ishte edhe koha e që korreshin, korre kultura bujqësore, dhe në atë moment e çfarë ndodhi, kur na njohu, filloi të gjuante me armë dhe ata ne ishim rreth 350-400 metra larg. Ishte një përrua atje, ne deshëm mos kalonim magistrale dhe të kalonim nga Reçana. Kao da me okrz në metak sa dhe... Vuçim drejt Vuçinës vjetër, edhe plumbat më kalonin nga të gjitha anët, ose të pak të kështu më duke i mua nga frika, ose mos e ka ndodhur në realitet. Nuk mund të athe me siguri këtë, nuk mund të athe me siguri. Pyetje, keni ndo një shenjë që mund nga të regoni për këtëre plumbave? Možda mi se to učinilo, u tom të... Përgjigje, jo, prandaj thash që thjesht më kryoa për shtypja, po jo them base, ashtu më duk mua, këtë ndjesi pa ta, pyetje. Dhe ju pat këta antarë të UÇK-s, ju that në orën, dhe ka that në, pra në provën materiale 756, faqa 10, 756, pik 1, faqa 10, 924, në këtë pjesë ju përshkruani këta ushtarët, që ishme Bajram Morinën si terrorist, apo jo? Përgjigje. Jo, tamam terrorist. Nuk e di se keni kuptuar ju koncept në terrorizmit. Disa për të ishin uniforma, disa të tjerë ishin me rroba civile, por kishin armë, pyetje. Në provët materiale, 756, faqa 10, reshte 19, 24, ZPS-ja e pyet, po qëfar kishin veshur këta antarë të UÇK-s? Dhe ju përgjigjeni, ose terroristët si duhet i quaj, ju i keni quajtur këta terroristë, ju i keni thënë ZPS-s se ishin terrorist. Apo jo? Përgjigje. Mbase, kam thënë padashje. Jo se do t'i ofendoja. Mbase, kam thënë padashje, fjallon terrorist. Pyetje, mirë, do ju tregoj një pjesë tjetër të dëshmisë suaj. Po në provën materiale, 756, pik 1, reshta 10 dhe 11. Më falni, do të thoja ka që 14, reshta 10 dhe 11. Thua, ne vazhtuam dhe një
300 e ca metra për parë se të hynim në fshatin Muvlan dhe aty pam një grup terroristësh që mbanin uniforma të zeza. Dhe ju bëj një pyetje në faqen 24 të provës materiale 756.1 në rreshtin 1 deri në 5. Pyetja, shtëpia ishte me roje? Po, kishte persona me uniforma atje, ne mbërritëm atje. Vlerësimi im është që atje kishte 12 a 13 terrorist. Pra, zotëri, ju në mënyrë të vazhdueshme, UÇK-n e keni përshkruar si terrorist, apo jo? Përgjigjen pasë edhe mund të kemë thënë, për kam thënë është subkoshiencë, e kam thënë pa dashje, nuk kam dashur, nuk kam dashur të ofendoj asë kënd. Pyetje, pra ta thuash, ta quash diko terrorist, ose po le me ka, që nuk po e vazhdoj fare, po e le dëshminë si që keni dhënë. Këta persona që u patë në fshat, me bëri morinën, disa kishën uniforma, disa ishë me robat civile, apo jo? Përgjigje, po, pyetje. Ju jeni afër ditë lindjes suaj, kur ka ndodhur kjo, pra mbush në 19 vjeç paka shumë, kur ka ndodhur kjo. Përgjigje, po. Në 7 korrik, 1998, unë busha 19 vjeç, pyetje. Edhe kushëriri juaj Kristo, ishte po ashtu 19 vjeç, apo jo? Përgjigje. Në tetor, më 5 tetor do të mbushte 19 vjeç. Pyetje, ju kur ishte 19 vjeç u bë pjesë e armatës jugoslave apo jo, e ushtrisë serbe? Përgjigje, jo. Po sa vjeç ishte ju në vitin 1999, në marsin 99-ës kur u kyçët në forcën jugoslave? Sa vjeç ishit? Përgjigje. Jo, nuk jam kyçur. Nuk jam kyçur në shtetë. Ne kryem shërbimin e detyrueshëm ushtarak. Kur mbushëm 19 vjeç. Na erdhi fletësirja për shërbimin e detyrueshëm ushtarak. Ka qenë mes i marsit, mes ndërsa më 24 mars filluan bombardimet në ish Republikën Federale të Jugoslavisë. Pyetje, pra, kur ju kërkuan që të regjistroheshit në ushtri në mars 99, ju ishte 19 vjeç apo jo? Përgjigje, po, patjetër. Pyetje, këtë ngjarje ka ndodhur në Korrik të 1999-s. Ju personalisht dhe kushëriri juaj, Kristoja, ishit abdëgjaje, mësak, ishit në mosh luftimesh, pra. Ju ishit duke mbushur prag, duke mbushur 19 vjeç. Përgjigje, po. Por nuk kishim as një detyr policore apo ushtarake në 98-ën. Pyetje, do flasim edhe për atë. Më vonë. Pra, hyni në pyllë, shini Bajram Morinën, i tregoni këtë versionin tua që ne jemi këtu për të mbrojtur gratë dhe fëmijët që janë në pyllë, kështu? Përgjigje. Ju kërkoj falje, por kam idenë që më keni keq kuptuar. Gratë dhe fëmijët nuk ishin në pyllë. Unë ju thash se ishin në Lugin, po mblidhin kashtën. Pra, gratë dhe fëmijët me etni shqiptare ishi larguar nga fshatin në të njëjtën mbrëmje. Pyetje, po ju i that Bajram Morinës se ju dhe gjëgjaj juaj Kristoja, që jeni të njëjtës mosh, po përpiqeshi të ndihmoni këta persona. A i that këtë ati? Përgjigje, jo. Ne i tham gratë dhe fëmijët tan ishin atje. Më keni keq kuptuar.
pyetje në regull. Po kur Bajram Rina zbuloj pse ishit atje, a ju la të kalonit, apo jo? A i tha, hajde, është janë atje, nuk tha kështu. E reko samo po zhu. Përgjigje, jo. A i tha, nëzitoni që të shkoni sa më shpejt që të shkoni të kata, dhe ne vazhduam pyetje. Po gjatë kohës që po bënë këto, patë të komunikim me Bajram Rinën, dhe të njëjtën kohë, kishte një betejë mes forcave serbe dhe UÇK-s. Po ndodhte betejë, apo zhvillohej betejë? Përgjigje. Në ato momente, ne ishim shumë larg nga betejë. Dhe nuk mund të them me siguri që dëgjoja të shtona. Pash një grup personash që iknin nga Stara Vuçina, drejt Muflanit, mbase për të ndihmuar personat e tjerë që ishin pjesë e luftimeve. Dëshmitar, dëgjoje pyetjen time. Kur pe Bajram Rinën dhe i tregoje se çfarë po bëje, dhe ai ju tha që të vazhdonit, në këto momente po zhvilloheshin ende luftimet mes UÇK-s dhe Serbisë, me serbe. Po apo jo? Gjigje, ka të ngjarë që po. Pyetje. Dhe pasi Bajram Rina ju la të largoheshit, bashkë me xhoxhain tuaj, ju dhe Kristoja vrapuat në pyll, apo jo? Përgjigje. Po kjo është një pjesë ku kemi dhe pronat, ishte një pjesë ku kishim dhe pronat. Fshatarët e Stara Vuçinës dhe të Muflanit kishim pronat atje. Edhe në atë zonë ka një përrua që kalon në për 200 metra në Kodër. Në atë pik fillom të vraponim ne, dhe në atë pik ata e kuptuan që ne ishim serbët. Pyetje. Po Bajram Rina ju njihte ju dhe ai e dinte që ishit serb që kur ju ndaloi dhe biseduat me të. A nuk e dinte ai në ato momente? Përgjigje, jo, nuk e dinin. Në ato momente, më falni, në ato momente, gjërat të zhvillimit që ndodhin ishin shumë të shpejta, edhe ai nuk e kuptoi që ne ishim serb. Pyetje. Përgjigje, sepse nuk na njohu. Pyetje, po ju e njihni Bajram Rinën, apo jo? Përgjigje. E njihe, po. Sepse punonte me babajnë e Kristo Jeftić, xhaxhaj tim. Pyetje, po ju i tha ZPS-s që e njihni Bajram Rinën që është para lufte, apo jo? Përgjigje, po. Saktë. Të gjitha fshatrat fqin, ku kishte shqiptar, mund të them që njëja 99% të fshatarve, u adhia emrin, embiemrin, ata më njënin mua, njënin babajnë tim, familjen time, pyetje. Dhe në fakt, ju e keni thënë në ZPS-s, kur ju bëri pyetje sot paradite, që njërzit njëshin me njëri tjetrin, sepse ishit pjesë të njëtit komunitet, apo jo? Përgjigje. Në fakt, ishin rreth 200-220 serb që jetonin në gjitha të zonë, rreth rrotullave të Muflanit. Ndjeheshim të lirë, shoqëroheshim, dilnim për gjabë bashkë, bënim shumë veprimtari bashkë, sportive gjithashtu, kemi shkuar në të njëjtën shkollë, vetëm se një anë kishte kryesisht shqiptar dhe ana tjetër kishte më shumë serb. Asnjë s'ka të probleme, asnjë nuk kemi zënë, asnjë nuk kemi grindur në shkollë. Pyetje, pra kjo lidhet pikërisht me ato që ju thanshën më herët, kur ju pa ju Bajram Rina atë pas ditën e Trekorikut, a je dinte shumë mirë kush ishit ju, apo jo? Përgjigje. Besoj se në ato momente nuk na njohu. Dhe vetëm kur na pa që po vraponim, e kuptoj se kush ishim.
pyetje. Pra, ju shini baramorinën, a ju ju lejon të kaloni? Edhe ju jeni 2-19 vjeçar, në mosh luftimesh, sa po ju jepet shansi fillojnë të vraponi, apo jo? Pa da, jeshtë mos fati. Përgjigje, po. Sepse e kuptuam, që do të kishim të lashe, nëse do ishinim dhe njerë, sepse para se të ndodhte ky incident, kishte pasur shumë raste, ku personat ishin rëmbyer, tri kushërin ta nga Reçana, Reçani ishin rëmbyer, edhe kur na u kujtuan këto incidente, e kuptuam shumë mirë se si ishte situata e sigurisë, dhe nuk donim që të gjendeshim në një situatë të ngjashme. Pyetja, çfarë bën ju pastaj? Ju vraponi drejt shtëpisë të xhaxhit tuaj, Stanko Stankovićit në Reçan, apo jo? Da, otishli smo negde oko... Përgjigje, po. Rreth orës 7 të pasdites, në tre korrik, mbërritëm në shtëpinë e Stanko Stankovićit dhe kaluam mbrëmjen atje. Dhe të nesërme në mëngjes, rreth orës 7 apo 7 pa qerek, Stanko Stankovići propozoi që të na çonte. Të na kthente në shtëpi me një automjet. Village and when they're pra na çonte me një autokombajn, më falni, në shtëpi. Pyetje, so, pra ju shkoni me Stanko Stankovićin me xhaxhin tuaj Krista dhe drejtoheni për fshatin tuaj. Kjo është një ditë pasi ka ndodhur betejë dhe përpara se të rifilloj sërish. Dhe ju jeni me armë, keni pushkë e pistoleta, apo jo? Përgjigje, jo. Atë para dite, kur nisëm për të shkuar për në fshatin Muvlan, i pistoleta edhe arma e gjahut e Stanko Stankovićit u gjendën në autokombajn. Ishtë në autokombajn, por nuk isha t'je një për që ekziston të kjo pistolet. Rreth për para Muvlanës ato para dite në orë 7:30 të mëngjesit. Pyetje, më lejoni të sqarojmë dhe njerë. Këtë pyetje u a ka bërë kur ju ndaloj Shukri Gashi. Është në provën materiale me numër 756.1, faqja 16, reshti 24 deri në faqën 735. Shakri Gashi afrohet dhe bisedonit me të, i tregonit çfarë kishte ndodhur. Përgjigje, Kolka Bashi po ashtu u afrua. Ai kontrolloi automjetin dhe na sekuestroi pushkën ton. Pushkën ton, thoni, dhe pistoletën ton. Sokoli e mori pistoletën dhe ja dorëzoi këto një grupi me 15 personash. Nuk më kujtohet konkretisht kush u afrua dhe e mori pushkën. Pra i keni thënë ZPS-s, kur ju ka intervistuar në vitin 2020, që na kontroluan dhe na konfiskuan pistoletën edhe pushkën tonë. Kështu? Përgjigje. Jo, ose më sakt, kam përdorë për emrin ton, se ishte në ata automjet, po unë s'kisha dijeni që këto armë ishin në automjet. Pyet, e keni të në njërë zëpësës në intervjistën tuaj, se kjo është dhe pranuar tashmë si prov, si prova material 756, po 756, pra, kur keni pasë mundësin me prokurorin sërisht para, pra kur diskutuat sërisht me prokurorin para disa ditës, a i thate ju prokurori se ju nuk ishë djeni se ekzistonin ato armati, a keni mundës da korrigjoni si kur njëherë, a keni të thëndë vetëm si kur njëherë të vetëme? Përgjigje. Po jo, s'më ka pyetur njëri, nuk më ka bërë njëri këtë pyetje. Unë jam përgjigjur pyetjeve që më ka bërë prokurori. Pyetje,
kur lexua atë pjesë deklaratës suaj ku thuaj na kontrolluan dhe na morën pistoletën dhe pushkën tonë. Ju në fakt keni bërë disa ndryshime të kësaj pjesë deklaratës suaj, ama nuk e keni ndryshuar këtë fjalin ku keni thënë na kontrolluan dhe na morën pushkën dhe pistoletën tonë. Apo jo? Ju asnjë nuk e ndryshuat këtë gjë, këtë fjali përgjigje. Se di, si po përkthehet, e imja, e jotja, nuk mund thosha e imja, e jotja. Unë s'kisha armë në ato momente. Pra unë nuk e di se si mund të interpretohet kjo fjali. Ju e interpreton në mënyrën tuaj. Pyetje. Po ju themu këto dëshmitar, ju në atë ko ishit luftëtari armatosur, shkoni në shtëpinë e xhoxhait tuaj, keni marrë armë me dijeni të plot, se ju nuk thoni në asnjë vend që armët nuk janë tuaja. Dhe më pas, bashkë me xhoxhain tuaj, Kriston dhe me xhoxhain tjetër, Stankovicin, ktheheni në një zonë ku po ndodhni luftime të armatosur, pra ishi të pajisur me armë, apo jo? Përgjigje jo. Pyetje, ju ishit në dijenjë të kësaj periudhe kohore, se autoritetet serbe po armatosnin civilët serba, po jo? Jo nuk e dija, ndoshtë ka patur rast të tilla, po nuk kam parë askënd që të armatosë dikë tjetër. Pyetje, kur ishit në fshatin tuaj në vitin 1998, a ke dëgjuar që autoritetet serbe, MUP-i, ushtria jugoslave, apo para ushtarakët, kush do të qoftë, a ke dëgjuar që ato po armatosin popullatën serbe, po apo jo, është përgjigje? Përgjigje, jo, vërtet jo. Pyetje, pra, dëshmija juaj për para këtë të ndërruarve që katë të shkëtu, është që asnjëherë ti nuk e dëgjuar në asnjë vend në Kosovë, në asnjë kohë, që autoritetet serbe ishin duke armatosur civil. Kjo është dëshmija që po jepni sot këtu? Përgjigje. Po. Edhe nëse ka patur rastet të tjela, njerëzit më të moshuar nuk në kanë tërgur, ndoshta është të bërë në mënyrë sekrete, por unë nuk kam informacion. Pyetje, le të kuptojme se ku kemi arritur, në qëpi kemi bërritur. Më korrigjon nëse kam gabim. Kur i duku u këthyër me datën 4 dhe vazhdojnë luftimet me datën 4, apo jo, me 4 korrik, data e rëmbimit tuaj? Përgjigje. Po, në pas ditë ndodhi. Rifiluan luftimet, pasi policia kishtë mësuar në mëngjes që nena kishin rëmbyr. Luftimet ishin ishin pezuar një natë për parë, dhe ato rifiluar pas ditën e datës 4 në kohën kur ne në këndaluar. Pyetje, është dëshmija juaj që luftimet filluar me datën 4 pas ditë për shkak se ti, Stanko Stankovic dhe Gjergjaj ytë ishin rëmbyrë, kështu po thoni? A po thoni se për këtë arsye kanë sulmuar serbët? Përgjigje. Jo, nuk ka patur asnjë lloj sulmi. Komunikimet me radio nuk kanë konfunksionuar, kështu që ato nuk
e kishim mësuar nëse kishim arritur në fshatin e Muhlanit. Prandaj policia ka ardhur për të pyetur dhe më pas ka mësuar që ne ishim zhdukur gjatë rrugës për në fshat. Dhe për këtë arsye, rifilluan luftimit. Nuk di se kush ka sulmuar përpara, nuk di nëse ishte policia serbe apo QK-ja. Unë nuk e kam parë gjë të tillë, për shkak se në atë kohë isha i ndaluar. Pyetje. Sulm të bën pas dite dhe serbet kanë sulmuar në drejtim të Budakovës, apo jo? Përgjigje. Në drejtim të Budakovës nuk ka patur sulm. Është një sulm kundër policisë serbe, e cila udhëtonte në rrugën Suharrek-Reçan në drejtim të Muhlanit. Në mes të Krushicës së epërme dhe të poshtme. Sulmet janë zhvilluar pikërisht aty për shkak se ishte një ambient i përshtatshëm për sulme. Pyetje, pra ju keni informacione lidhur me sulmet atëherë të datës 4? Sa po thoni që keni patur informacione, pra keni dijeni për informacionet e datës 4 apo jo? Përgjigje. Këtë e mësova 35 vjet më vonë. 35 vjet pas këtyre ngjarjeve, pas i takova shokët e cilët ndoshta kanë pësuar të njëjtin informacion, kemi shkëmbyer informacionin dhe kam mësuar se kur ka ndodhur, kur janë zhvilluar ngjarjet, ku atë ditë, nuk e kam ditur se çka ndodhur. Nuk kam patur dini fare për këtë incident, për këtë luft, me atë rast, ju vjeni emrin si të doni, por nuk kam patur informacion lidhur me të në atë kohë. As kërsto, as njeri prej ne të treve që ishim rëmbyrë atë ditë. Pyetje, po i lexojtë herë diçka nga SPOE 00226697 deri në 00226716 faqja 3. Po e lexoj për shkak se nuk ka përkthim në serbisht. Dhe këtu bëhet fjalë për datën 4 korrik 1998. Në orën 14, forcat e armikut, forcat serbe e nisën sulm me tyre në Krushicë në drejtim të Budakovës. A ka ndodhur gjë e tillë? Përgjigje, unë vërtet nuk e mbaj mend këtë. Dhe nuk kam patur informatet e ti lidhur me kohën e saktë kur ka ndodhur kjo incident. Një nga ushtarët e UÇK-s erdhi në oborrin e lumni Pallushit ku ishim ku na mbanin neve dhe tha që nëse do t'ju lejojmë të shkoni për të varrosur babain tuaj për shkak se sapo e kemi vrarë. Më vonë mësova që babai nuk ishte qenë fare aty në atë zonë atë kohë. Pyetje. Pra, pasi të kishin ndaluar me armë pistoletë, ti takove Bajram Morini, i cili ishte shumë i shqetësuar, për shkak se të kishte liruar një ditë më parë, apo jo? Po. A i erdi edhe në Budakov. Në deklaratën time, thuhet që ai po riparon të makinën Lada Niva, pra makinën e të cilën në tërguar nga shtëpia e Lumni Pallushës në shtëpin e Kokolari, ku jemi mbajtur edhe në Bodrum. Dhe ditën, të njëtën ditë, kur në kanë liruar këtë makinë, Ladën e përdorën ushtarët UÇK-s për të në tërguar deri në vendin ku na lejuan që të liroheshin, pra në drejtimin e Krushicës së poshtme. Bajram Morina dhe është në rreshtin 756.1, rreshta 12 dhe 16, thot Bajram Morina dhe po e citoj.
Ai thotë të qifsha nënën, nënën për shkak se dje ti kishe armën, dhe kishe armën deri më dje. Dhe më the, më the mua që ti ishe duke mbrojtër këto gradë fëmi. A i po merte hak ndaj meje për shkak se unë kisha shpëtuar nga, nga duart e ti një ditë më parë. A nuk e the këtë gjë ZPS-s? Përgjigje. Si që e shihni, po i kthehemi se njëjtës çështje që diskutuam pak më herët. Kur unë i thash atij që isha në këtë në pyllkë, thash se po shpëtonim gratë të fëmijët Bajra Morina, thash të eksaktësisht ato fjalë të cilat unë ju thash juve më parë, dhe pikërisht kështu ka ndodhur. Ai mori hak. Pyetje. Të gjithë këto fqin që ti the ZPS-s që do kishin dini, që ti s'kishe armë, s'kishe as një mardhënje me ushtrinë, shumë rra, ishin të gjitha ato të cilët në fakt u shokuan kur morën vesh që ti po udhëtoje në një zonë luftimesh duke pasur me vete armë, apo jo? Përgjigje. Jo, fare. Nuk janë shokuar fare. Fadil Gashi, vëllai i Shukriut, dhe tjetrit të dy mësuesit të shkollës së fillore në Muhla, nuk do të kishin ardhur për të kërkuar që ne të liroshim. Ata dinin fare mirë që ne nuk kishim asgjë, nuk kishim punë me policinë apo mushtrinë, se nuk kemi marrë pjesë në asnjë sulm, as më parë, as dhe as atëherë, as më parë. Ato kishin dini me të gjithë aktivitetet tona, ato dini se çfarë jete kishim. Një loj, si edhe ne e dinim se çfarë jete kishim ato, ne ndihmonim njëri tjetrin sa që kishte nevojë. Pyetje, po për mbledh pak sjelljen tuaj me datën 3 dhe datën 4. Ju jeni jashtë Muhlarit, në afërsitë një konflikti të dhunshëm mes forcëve serbe dhe forcëve të UÇK-s. Kur jeni ndaluar nga UÇK-ja dhe të rijuar që të ikje ti vrapove, pas të shkove të shtëpia e Gjergjajt, ku kalove, kush kalove natën bashkë me Krestojev Tiqin, me dhe pas të nesërmën, ju të tre ishit të gjithë armatosur duke shkuar në drejtim të një zone luftanake. A nuk ndodhi kështu? A është kjo e sakt ky përshkrim? A është kjo përshkrim i sakt? Përgjigje. Unë nuk jam dakord me atë që thoni ju. Ky është përfundimi juaj si avokat mbrojtje. Unë nuk shkova atje me synimin që të armatosesh dhe pastaj të kthehesha me synimin për të sulmuar ndërkënd me datën 4 korrik. Dëshmitar, ju tha që ju nuk shkoni me këtë synim, por në fakt një gjë të tillë bëta, apo jo? Ju morët armët dhe u kthyet në një zonë konflikti, apo jo? Unë po përsëris të njëjtën gjë që unë nuk dija gjë për këtë armë, unë s'kish armë me vete, personalisht. Pyetje.
si fqinë që ishim, si komshi që ishim. Pyetje, pra, ky komshiu, disku Kabashi, që takove në Krushicë të poshtë, nuk ishte ideja i që dyë që gjallarët e tu ishin të armatosër, apo jo? A nuk ishte ideja që kishte armë vetë, apo jo? Përgjigje, po, po, ti vazhdon të me akuzosh që unë kisha armë, po nuk ishte armë vetë vetë, pyetje. Po, unë po të them ty, sepse ti kishe armë se për ndryshë dhe te kishe thënë këtë ZPS-s. Gjithkohë ZPS-s i ke thënë që këto ishin armët tona, a nuk është kështu? Përgjigje, nëse mendon që kjo është mënyra për ta interpretuar këtë gjë, ju keni të drejtë ta bëni, të gjithë mund të bëni interpretimin që duan. Unë nuk kam përgjigje për të dhënë në këtë drejtim.
Johannes Mirim, Public Service. Sekretaria e Dënuar Gjykatës, jemi në seancë publike tani. Gjykatësi tani e përzullojmë seancën deri nesër në orën 9 të mëngjesit. Sekretaria, të gjithë në kampë.